drejt për së drejtin nga Fatil Vokre, ku zbashku do të përcjellim finalen e Kupës Kosovës në konkurencën e femrave. Femrave janë ndarë baraz, ndeshja e parë, 2-2 nga e femrave. Ve duke I parë të dyja skuadrat, të cilat duket që janë mjaft motivuara, të cilat kanë nga 17 fitore e 2 humbje këtë edicion të garave. Starton Ballavaçi. Krosimi I Ribeiros. Vjen edhe kjo goditje ulet dhe 1-0. Shënon Mitro. Horizonte kësaj radhe Ribeiro këtu krosoi, nuk e larguan topin siç duhet. Lojtarët e EP Hajvalis për pasak njësa gashe, goditi ullët dhe në zonë. Super Kalimisaj, dhe jetë topi prapa, dhe tani gjithë shka në favorin e EP Hajvalis, mundësia dhe 1-1. Barësohet rezultati autore. E njerë përshojmë. Raste kur tenton që trënoj topin, ja tani Krasniqi, mundësia! Pret Vjona Recipi, kërcënon sërish kapitenja e EPA Hajvalis që ndresa Krasniqi. Uritje fuqishme e saj me të majtan. Përshkom tek Biçkaj. Biçkaj, insiston Mitrovica, Kaltrina, Biçkaj, provon, dërhyrja, qoje, 2-1 për Mitrovicën. Realizon Donjesën. Rriti fillimisht me Medi që ndalë goditin me majë të gishtinve. E më pas, për mrekulli u gjendë në zonë Halilaj. E cilë arriti që atë shumë.